mendoj që nga njëra anë për ne sometimes dhe it's struggling to ndonjëherë është e mundimshme që ta bësh të qartë sepse opinions come from outside opinione të ndryshme që vijnë nga jashtë our way to lidhur me approach mënyrën is very very clear that si ti qasem Evropës është shumë e qartë që për ne Evropa nuk është alternativë to anything. Ndaj asgjëje alternativë. Evropa për ne është një fe. Evropa për ne është vendi që ka të njëjtën vlerë sot që ka pasur kur etërit themeluese parafituruan. Kështu që ndoshta jemi naiv. Ndoshta everyone before a marriage jemi si të gjithë ata që përpara se të martohen janë kaq entuziast për këtë. She doesn't want to know about alternative experiences. Nuk duan të dëgjojnë përvojat alternative të martesës. Po kjo është. So we gjoja, don't see është. Any other ne nuk shohim asnjë faktor reaktor si një alternativë kundrejt Evropës. Siç e thash, për ne procesi i integrimit është një instrument fantastik për të modernizuar vendin tonë e për ta bërë Shqipërinë një vend të mirë thjellët evropian, i gatshëm për të bërë antar i Bashkimit Evropian, por pavarësisht nëse është antar ose jo, të jetë një shtet evropian. Nga ana tjetër, besoj fort dhe the humble view of the prime minister. Kjo është pikpamja e përulur e kryeministrit të Shqipërisë së vogël. Por I have a very strong view on it that kam një Europe, European Union needs us. Mendim të fortë që not only Albania, but Evropa, Bashkimi Evropian ka nevojë për ne jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Ballkanin Perëndimor. Po aq sa Ballkani Perëndimor ka nevojë për Bashkimin Evropian. Saktësisht për të njëjtat qëllime players or some actors që disa lojtar apo aktor advocate the contrary. Bëjnë avokatin e së kundërtës, pra për qëllimin e një union. E unioni më absolutely not integral, më të sigurt e të siguruar. Absolutisht nuk unë nuk e kam të qartë. Nuk është e qartë për mua se si mund të vihet në diskutim kjo gjë. Pra, të kesh këtë hapësirë, fqinjësie që rrethohet nga kufit bashkimit evropian. Ne rrethohemi nga kufit evropian, ne jemi brenda Evropës. Pra, të kesh këtë hapësirë, fqinjësie të pa integruar, por gray zone where ta lësh si një zonë të mundshme gri ku të tjera interesa apo të tjera aktor mund të ndryhyjnë. I think very very obvious that sipas meje the option of full integration is që alternativa e integrimit të plot është shumë e realizueshme e shumë më e sigurt se çfarë do lloj alternative bashkëpunimi duke lënë hapësirë për të tjerë. As for Turkey, I takon Turqisë. Turkey is fundamental. Kam opinionin tim të fortë që Turqia është themelore për sigurinë e sigurimit në Bashkimin Evropian dhe për këtë nuk ka as pak dyshim. Now the history of this relation is historia e marrëdhënieve është e jetë e gjatë e ndërlikuar. But por on the other hand, nga ana tjetër, by no doubt nuk ka in my view dyshim. Turkey is key for the mendoj safety and security se Turqia është kyçe për sigurinë e sigurimin e Bashkimit Evropian. E Bashkimi Evropian në këndë vështrimin tim Turkey, është kyç për një Turqi më të fortë. When it comes to the region, I have kur vjen fjala për rajonin, më duhet të them dhe për Shqipërinë, më duhet ta bëj shumë të qartë që kemi një marrëdhënie shumë të mirë me Turqinë. Është një marrëdhënie tradicionale. For us Turkey is a strategic partner. Turqia është partner strategjik. Our relation with President Erdogan. Marrëdhënia jon me presidentin Erdogan është e shkëlqyer. Por dua ta bëj shumë të qartë. No sign. Nuk ka as një shenjë, jo më fakt, por as një shenjë
sources have claimed të asaj çka kanë pretenduar e vazhdojnë pretendojnë disa burime se presidenti Erdogan dhe Turqia po ushtrojnë në Shqipëri apo në rajon some things can be discussed when it comes to Bosnia and Herzegovina. Nuk e di, ndoshta disa gjëra mund diskutohen kur bëhet fjalë për Bosnia and Herzegovina. Por jo tani, më parë. The so-called pra kur bëhet fjalë për të ashtu quajturin bërjen otomane, otomanizimin apo neo-otomatizimin e rajonit Ballkanit. Ndonjëherë zemrohem kur shoh e kur lexoj lajme krejt të rreme për xhami që ndërtohen në Shqipëri për të ushtruar këtë lloj ndikimi apo çfarë do lloj gjëje tjetër. Jo, nuk është e vërtetë. When it comes to mosques, kur vjen fjala për xhamit, jemi shumë mirënjohës për të gjithë projektin e restaurimeve të zonave të trashëgimisë historike që kemi. Qofshin këto xhami, kisha, a vende tjera të shenjta ku mes të tjerëve prej Bashkimit Evropian, prej donatorëve të ndryshëm, kemi pasur edhe kontributin e palës turke. Dhe kaq është. And the other thing is the Mosque of Tirana, where është xhamia e Tiranës ku to the Muslim community kanë kontribuar për komunitetin musliman pasi katedrale, kemi një katedrale të madhe ortodokse, një katedrale të madhe katolike dhe mungonte kjo xhamia e madhe dhe komuniteti musliman turk kontribuoi për këtë. Kështu që nuk shoh in any way në asnjë lloj mënyre the issue diçka të tillë. Kemi për shembull çështjen e demarkimit detar, kufirit detar me Greqin, është një çështje që hyn në kategorinë e problemeve që kanë të bëjnë apo lidhen edhe me Turqinë e Greqinë, por në asnjë moment, asnjëherë nuk kemi pasur asnjë shtysë, asnjë ndikim nga pala turke për të bërë diçka në këtë drejtim.